Ai është figurë shumë e diskutuar. Është autori Newbornit për të gjithë, por ko pas kohë ka patur përkatësi të ndryshme. Në fillim ishte fisi i luftës, ai djali 25 vjeçar në Mosgaboj që punonte për Apple në Londër dhe e la punën e tij se duhet luftonte për Kosovën. Më vonë u bë fisi i Newbornit, fisi i karotës i agjencisë së tij, fisi i vetëvendosjes i Pimsonit. Tani le të themi që edhe ndoshta fisi i podcastit batut kjo. Çfarë ndihesh më shumë ti fisnik Ismaili? Fisi i qetësuar. Je qetësuar? Sti un po du me thonë vetës që jam qetësu, po jo. Me gjitha te jam tërhek prej do gjanave. Edhe jam fokusu, e kom kuptu që u shka përderdha pak ma shumë se që duhet, edhe jam fokusu në ato që i bëj mas miri. Kështu që ju kom këthy asajt vjetrës. Kthehemi në origjinë. Në fakt, unë dje, jo më largë, dje kam lexuar një artikull, duhet ishte studim, ndoshta jo e Harvardit, po studim serioz, dhe thoshte që shumica e njerëzve iki nga kjo botë, vdesin, pa e kuptuar talentin e tyre. Shumë pak prej tyre gjejnë talentin edhe e bëjnë atë në jetë, dhe një pjesë dërmuese madje përfundonte në karrierat gabuara. Ti je në karrierën tënde, në talentin tënë më të mirë, që është të kryosh. Që po ta thëm, po ta lidhëm e një tregim. Kam që shok, se unë kom jetu gjatë edhe në Anglije dhe kam miq atje që kemi kry shkollën bashkë edhe gjithë e kemi ndje karriera tonë. Sa orë bohemi bashkë, ata jënë, e di ata kanë kështu, kanë bo shumë leke, kanë avancu në karrierë edhe jënë shumë mirë, do më thonë, po flasim për top pozita në plot kompaninë në Angli edhe në Amerikë. Sa orë bohemi bashkë, gjithë thonë, gjithë më lakmojnë edhe habite unë pse, se unë... Ata kanë bërë lekë dhe të lakmojnë. Unë kom bërë mas paku lekë për i qëtë. Po prandaj të lakmojnë. Po jo më lakmojnë, lakmojnë thënë, thënë ti i vetëmi prej shoqënis, që bë ato që e ke dashë gjithmonë. Edhe ke qenë kështu kompleti pavarur, ke bo që ke dashë. Të thëtë, nëse jo do më zdo kom bo që akom dashë gjithmonë, se ke plot punë që duhesh me i bo, për me shërby klientëve si shërben agjencia ime, por që po e kom pas një farë liri, po ajo liri ka kosto. Po, ka qmim, e ke paguar her pasere? Po, shumë herë, shumë herë, shumë shtrejt. Është shumë e shtrejnë të liria dhe kushton shumë të bësh atë që do. Pra, kushton dhe faktin që ndoshta nuk bën para si miqtë tjerë. Për ty paraja nuk është e rëndësishme? Jo, s'është jo. Si a ke dalë ti që ta? Unë dume, veç dume më lonë rahat, dume më lonë rahat. Si, kushtë të rahat? Po ti, kur je i lirë, ti fletë qatë dush. Edhe kur keni farë audiencë, që shë kam unë. I kom do followers në Facebook. Edhe kur keni farë audiencë, njerës të caktumi ka pak si kleti kur ti kritikon në gjohë. E unë du me pas atë liri, me thonë qatë du. Edhe kam rastis me qenë kritikusi se cilës qeveri prej pas luftë e tutje. Edhe pasaj ta i ka psikleti. Edhe si til din mu akmar. E të slonë rahat në sensin që nuk e kanë atë guzime në mu përbalë në ty direkt, po në fillimisht, do me thonë, shumë herë ma kanë njësë administratën të atimore në vizita, me më kontrolu e me më gjobit. Po, është skeme njërë specifike. Është historie interesante se mas herës trejtë që erdhen, edhe ponë që s'po gjenë asgjë, si kisha gjitha deklarume, më thota e thëtë po festa, ta munë është atë Facebook-un me lonë pak se na po detyrojme me artash. Në Facebook-un se lo, po ju jenit mirë se ardhën, hajde ne kur t'ju thojnë, sa ta thanë, na nuk po dojmë me ardhë, po po na thojnë me ardhë. Unë thash, hajde ne pim qaja. Kemi asi qaja turk në asi që i pim nga 20 qaja kështu. Edhe vishin ata, mandej kanë ardhë ata, vazhdimisht kanë ardhë, se i kanë gjithmonë i nisëshin, po s'gjeshin gjo, asë nuk kërkojshin mo, veç hyshin zyre dhe fisë erdhëm qaj, vazhdojshin me pi qaja. Po më ka ndodhe raste ma ekstreme kur po në një periud, 2011, kryeministri atëhershëm, mi ka friksu, thua se gjithë klientët. Edhe s'kom pas klientë. Po pas taj më ka dhonë kohë me bo qëra tjera të cilat
prapë aty ka ndalë keqë jo mu. Pas ati momenti, në fakt, ti, nëse unë jam e sakt me kohën, bëre pimpsonat e famshëm. Po pikresht, se kisha kohë. Shumë të rezikshëm, më kej se sa Facebooku vetë. Kisha shumë kohë në durët mija, se... Klientët i morën, kur s'kisha, i papunisht e ti. Është interesant se atër kemi qenë nja 2-13 vetë në Karrot, edhe kishim lek se na metën dhe shumë borgje, të cilat si këthenin atas, se kapni as telefonin. Do më thonë ishin trishtu bizneset. Ka qenë një farë periude kështu. Edhe as nuk përgjishin telefon, ishin as trangur, nuk ishin trangur shumë okay. Po. Edhe nuk i këthenin as porosit, edhe s'pagunin. Edhe kisha lek vetëm për rroga për një muaj. Edhe im ledha krejt, ta shkom rrogave që derin fund muajt. Kush do me dalë, del e kryn muajin, del e merë rrogën në regullimi. Kush do me najtë, rrinë. Do e bojmë një betej. Sa gjatë beteja s'di. Po, dikur një dit kemi me këthy klient, edhe lek t'i këthej. Por, nëse vendosni me najtë, edhe në gjysë të shtektimit vendosni me ikë, s'ka rroga. Do me thonë, kush rrinë, rrinë pa rrogë deri t'i këthejmë punën e t'i këthejmë gjithë. Asnjë riska dalë. 7 muaj pa rroga kanë qenë. Sa veta ishin? 12. Ata janë ende sot me ty? 14 muaj. Jo, disa, jo. Jo, tash. Mu më fi me ty, po janë rrugë me ndurë, idealist, fort. Tash, agjencit ndrojnë staff edhe plotjen kanë shku me tu jashtë, disa kanë hapë bizneset veta, po kemi marrëdhënie shumë të mira. Po që i kujtojmë ato. Por që po, mas në fund vitit, mas këtyre ndodhive që e bona Pimpson, se në atë vit e këmë bëhe dhe fushatën duhet të ndën që ka qenë kështu një farë shpërthimi me i promovu produktet shqiptare, si ishte paralele me atë fushatën që më duke negative, ako më duke negative, mos blej produktet sërbis. Tip, ma mirë promovesh këto shqiptaret që duke ju ndihmu në shqiptarve i ndalë të Serbis, se sa me direkt me shku me... Me shtu dozat armitsis edhe... Jo, me smërzita, unë që amendojnë sërbë për atë punë, por që djesia që ta jepë edhe mënyra se kur bëm fushata, se këtë e kom profesion, qasja pozitive gjithmonë ka ma shumë efekt se negativja. Tu me thonë, ashtu. Po duaje, bëje, valzo, këtëse, është ma mirë se mos e bëj, mos ha, mos piduhon, mos... Njerëzit, ndoshta dhe nuk ju pëlqen të japën shurdra dhe ti të regosh qas duhet bëjnë? Vish që është se mu në shurdra me japë edhe të pas qasje pozitive. Po, vetëm kjo negativja, jo, mos, kanë një farë ndikimit i cili po super dormir, ma shumë përfudon si pa efekt shumë. Po pasaj ti bëre Pimpsonat. Si të erdi ti? Po i bona... Ku ishe, që parë po bëje, po pje qajma, ata timove? Ishim ledhe, më vetë vendohë se ishin të pa zgjedhin e atëherë ati fete Jahjagës prezidentës, që e nëzori ambasadori nga Zarfi. Edhe gjithmonë kjo Isa Mustafa është dukë si Mr. Burns në Simpsons. Edhe e, në onë Mr. Burns, po, kur e pash ambasadorin atërshëm të Amerikës, ishë si një prej personajëve, është një një aty që del rallë në Simpsons, që shetë comic book guy, a i shetë comic books, shetë fumeti. Edhe është një asi tipi fan i fantashkencë, se i ditë gjithë këta superherojnë të, është si personaj shumë qësharak. Edhe, thash kjo pojnë përgjanë Daily. Mande ju futa në Simpsons edhe gjeta atë që i përngjajke Hashim Thashit, ajë tipi prezentu si lajmeve në Simpsons duket si Bexhet Pacolli. Po edhe në Simpsons edhe ajë e ka kështu se ati i bjef, e ka ftyrën plastikës e i bjef ftyra nga njerë prej reflektorve i shkrijet ftyra e ja kapin me kap se kështu mrope përheqin. U lidhë me operacionin e fundi plastik të Bexhetit, të më thonë u lidhën gjitha. Edhe unë e hedha këshu vësi prajgare, galatë. I vuna ata, të më thonë, ata duke zhjedhë ati fetën prezidente, prej Zarfit.
edhe delin duke i dhonë urdhra këtyre politikanëve. Edhe njerëz nisën me qesh shumë. Edhe nisën me shu kur po e që dytën, nxjerrët dytën, të nesmën e nxjerrat dytën, e dyta o pritë më mirë, e treta, diku të e pesta nisa më ndi më bonë, edhe maj drejtë për drejtë e ma vulgar, të e pesta veç e pon rrezikun edhe erdhen prindë e mi, erdhen me mlut mundalë, se u po shumë shpejt shumë e madhe. Edhe në fakt, mami ka qajtë mlutke nalu se mos po gjonë gjo. Unë edhe, okej, okay, thash, po nana, në momentin që kanë dalë ata, unë e lëshova edhe një tjetër shumë tronë. Mos si ka ndalë, do më thonë, unë e kisha të sendi aty, ata po, po, jo, si nuk, send. Edhe, e nisa, edhe për një kohë shumë shkurt, nisa me umbe edhe mishtë. Do më thonë, njerëzit nuk vinin me mund makinë, kjo ishtë ma kështu ma që dishmja. Sepse për një kohë kanë kujtu që në momentin që ndezi makinën kam është për ty. Këm pas një moment bile një mikimi shumë i mirë, kishmet me të mderi vonë diko edhe s'kishmet qa më këthy. Edhe thash hajde shkoj me makinë edhe aj po shekështu në makinë. Unë thash poshë zotin, thash se ti e di si duket bomba ose e ka jo një pikë kushe që një dritë kushe ose... Jo, po thash di si duket, po thash mus po shohë diçka. Po është zotin a e të futu të makinë, po e cilë. Vetë nuk isha asë njerë frikë? Se njerë zorë është kesh, edhe? Që unë e kom një farë kështu, një s'kom asë gjë me humbë. Jetën të ndë, njerë se të dashur, nitën, mamin. Ata në është ta humbin mu se unë, kur shkoj unë e s'kom e di që kom shku, ata munden me... Me unë dje pak kesh, po unë prapë mendoj që ndoshta edhe shlirohen kur shkoj unë e përse. Jo, kjo nuk të ndodhi asnjëherë. Nuk jam i lehtë me jetën. Humori yt është i pranon gjithë. Nuk është diçka e lehtë me jetën. Okej, jo, nuk është. Është e vështirë jetosh. Shumë është e vështirë. Po është gjithmonë bukur. S'bëhet kjo bisedë me ty në parajs, vetëm këtu. Është si thonë roller, ja ka fjalë shqip për roller coaster. Roller coaster është ajo që ka ups and downs, që kur je lartë, je shumë lartë, kur je poshtë, je shumë poshtë. Jetën ashtu e komun. Edhe kushdo që është fut në trenin, sa është si tren, kushdo që fut në tren me mosh, knaqë me rrugtimin, po dikur o lodhë. Edhe zakonisht në ato momente, kur jem poshtë, zbresin si shpejt. Jo, po edhe të Pimson më thej që e kishe një strategji. I kom e skivu, do me thonë, e kom gacmu nëj politikan, momentin që unë nxekje situata, unë fillesha me një tjetër. Edhe aj pas të thëjke ajtë se s'po e ngacmojmë, edhe se tash po e ngacmojmë këtë tjetër. Gjithë për cilëshin kujt po i hedhë në qafë, gjithë kohën. Me të vërtet ka qenë kështu, ka qenë duket e thjeshtë, dhe kur i shesë sot duket e thjeshtë. Jo, duket si përqeshur, por është e rezikshme. Për shamull një anekdotë, për më shunë një menagjeri një hoteli, i cilë e kesh një problem. Tha kom halin, tha që kryeministri bashkë me ambasadorin po vinë thua se gjdo dit në pishinën hotelit. Edhe po rinë aty 2-3 orë, po më detyrojnë me mbyllë pishinën. E unë kom shumë mësafirë të cilë dojnë me përdojnë pishinën, po s'po munden sepse ata e në aty. E kom halë, s'po di qa me bo. Edhe unë edhe një epizod e bëj ambasadorin Ljakuriç, kryeministri pishinë me do ministra Mrena Ljakuriç, një ministrë së cicat janë zora, edhe e shkruva aty, këta jënë taku, ku takojnë zakonisht e kjo hotel, edhe s'kan shku mo. S'kan shku mo. Prej ati epizodi s'kan shku mo, se kanë nalë pishinën, të më thonë, ka pas aq ndikim sa që ata mu tërheq prej një gjeje të cilën e ka bo vazhdimisht, ose kur i kom gacmone. I kom prejkë shumë. Afis, në këndvështrimin tëndë, sot, kritika profesionale apo kjo kritika vulgare ju dhemë politikanëve dhe gjithë njerëzve që kanë pushtet? Jo, me këtë kritikën profesionale a kanë marë dorën se kësaj me busjeshe i ikim.
unë e kom gjithë pak një qasje më ndryshe, mu shpesh edhe me identifikojnë si fisi vulgar, nëse tash lëshova, një fjallë lëshova pak vulgare, deri tash në intervjist. Mu ashtum shojnë se unë jëmë kogjaj drejt për drejt edhe ja kthej me gjuhën që më drejtot, po unë asë njerë nuk shoj pa më shoj. Gjithmonë më kanë shojt partë edhe pasaj ja kthej. Unë ofendona edhe kur tjetëri më shkru në koment, do me thone edhe zim në shkrujt. Do thëtë më shkru në mu o i pa shkoll, e shkoll e shkru në pa në fund, do me thone. Ai vetë zim në shkru fjallë në shkoll e mu më thëtë ose i menqur në kjetë but. Edhe mu më kritikon për inteligencën time, vetë zim në shkru, pasaj duhet pak me shok. Shtu. Po, unë e shok këtë se dikush më thëtë më zbjerë në nivel të atyre komentuzve. Unë pak edhe si arktime shoh, po edhe si strategji e kom pas, e kom bo një eksperiment social. Unë kom zbrit nivellin e tyne, i kom ratë do shpulla dhe kom jim ngrit prap. Edhe kështu kom qëndru do vjetë. Në ato vjetë, në këtë eksperimentin social që kom bo, kom thonë o kajtë të provoj të bëhem deputet vetëm prej Facebookut. As faqës kom, të me thonë ishte vishë profili im, me ato followers që i kom, pa sponsorizu gjo, pa eshti as një cent, pa bo as një billboard, as unë s'kom bo kur kështu fletushka, as kom shpënda, veç Facebook. Qa kom fol... Sul, sharje. Jo sharje, unë kom shuni, unë kom provoku me një status, në të cilin nuk kom, në postime nuk shaja shumë, e kom shuni status, pas ta njerëzit në komente kanë shajt, edhe unë ja kom këthy. Do të thotë nuk shoj pari. Kush vjen aty në shpinë time, edhe sillet ke shpinë time, atëherë bi. Po pastaj u bë interesant se njerëz futeshin në postimet mia mi lexu komentet. Edhe mbetshin aty gjithë natën, të lexu komentet, se kish momente kur unë gjithë natën jam shtyr me njerëz. Ka pas një moment, më kujtohet një parti gjatë një fushate të shpendit, atëherë ishë kështu të më vrulli më i madh. Unë atëherë të edhe bon skuadra që shajnë edhe sulmojnë, unë isha vetë në shpi, edhe po më të regot dikush, tha, një prej partive, tha, e ka bo skuadrën, tha, 25 veta, tha, e në me një dhomë, 25 kompjutera, ty u marrë veç me ty. Edhe në marrë gjithë natë e në marrë veç me mu. Ishin krijus nga të smane? Ishin shtu tri pak studenta, pa përvojë. E cën banaliteti, është marketing e shara, është banalia, gjuha e kapshme, unë prej shisë unë e kombo edhe slogane për fushatat, të cilat kanë tiglu pak vulgare, ose kanë pas konotacione seksuale, të cilat për kanë qenë aty në fundin e kufirit, por që kanë pas efekt, është ky që është në propagandë, në marketing, në publicitet, që në fakt agjencit publicitare duhen me qujtë vetën, në kretë botën, që unë agjencit komunikimi. Na komunikojmë përmes fotografisë, dizajnit, website-it, rrjetet sociale, edhe gjejmë mënyrën si me komuniku përmes sloganeve, reklamat televizive. E mënyra më e mirë me komuniku është nëse fletë me gjuhën e njerëzve. Edhe gënjen dikush nëse thot që nuk shon 10 herë në ditë. Ma gjeni person që nuk shon 10 herë në ditë. Vetë minimumi 10 herë. Jo, me mendje ndoshta, po ta shkruajnë të gjithë kur besoj. Po mirë, po ai kur e lexon është vetëm, e gjen vetëm. Do të thon reklamat e suksesshme janë ato reklama ku kur e sheh ai reklamën, dikë ty e bleni produkti, o ngri akullore, ty e voziti makinë, sheh vetëm. Edhe pastaj e dëshiron një reklamë. Do thëtë edhe me gjuhën është e njëta. A e shë vetën, e gjenë vetën, edhe thëtë, edhe më kanë shumë njerës, të thëjnë, unë nuk e nëzirë prej goje, po ti që a thu, jenë gjitha ato që i mendojnë gjithë ditë. Kështu që është gjuha me të cilën i drejtohës. E ditë parë më ndodhi mua, pasi kisha vendosur të ftoja në podcast, edhe isha entuziaste, sidomos më pëlqen shumë Fiz, të gjej personazhe të mirë nga Kosova, kam shumë dëshirë të flas me ta. Edhe thash, okej, duket mirë. Edhe sa mirë që pranojnë. Ja, kjo bo përgjithën më atë mirë, po hajtë. Jo, thash, sa mirë që pranojnë. Dhe pasaj si që ndodhë rëndon, po shia Instagramin tënë, nuk kam Facebook për gati një dekade.
Po shikoj aty, fotot ishin shumë mirë prej artisti, krijuesa, pash nitën, pash nënën tënde, pash humorin tënd të zi. Po diku lexova disa komente me një fjalor. Ne, s'ke pa t'i gjo. Oh my god. S'ke pa gjo, në Instagram shoj shumë pak. O zot, sa kam bërë të kam fituar në podcast. Pata një lojë sikleti, e pranoj. A ma ke pa fotën e mamit me gishtin e mesëm? I pash të gjitha. Është mami, është kështu, mami doli kështu, edhe se dikush e shajti mamin. Edhe ishim na në Shëngjin, qëllum, mami kë shku në Shëngjin, dhe shkoha një fundjavë, thash tri pak me ta. Edhe motrat ishin aty. Edhe po lexojsha dokumente, dikush më shajti me nonë. Edhe mami aty, thash, mam qo gishtin e mesëm, aha, qau bo, edhe unë trak e fotografova, ajo qka e ty bo, në tak e postova, edhe, a mu i më shprej kështu Bulgara? Po, ja po, një... mundesh me shprej, se e regulaj. Edhe ashtë për gjitha ta që ma shajnë mamin, mami im një mund si ju nuk i prek me asë shkop 2 metra gjatë. Edhe i mori 10.000 like. 10.000 like i mori fotografia. E di. Asë njerë s'kum qenë ma vulgar në televizion se sot. Nuk është televizion, është podcast. Po mirë, qka do qoftë në media, në media vizive, nuk kom qenë ka që i flisht asë njerë. Manzore. Shiko, sa vota more duke sharë në mandatin e parë? Hene parë, mandatin e parë i mora janë 7.000 vota, dhe ta ma mu fut, ta kështu isha në cep mu fut, u bona deputet, po gjitha ta që më kanë votu, më thonin për mëto që nuk ndryshon. Kjo ka qenë premtimi në kryesor, se zakonisht kur një qytetar shëndrojnë deputet, edhe une pak e ndryshova nisa me bajt kolare, kështu se s'kom bajt, kështu kravata i kom urejt. Po kjo ma vonë ndodhe, në basi humba peshe, fillojme në pëlqyvetja pak. Edhe bësha testin, jo, bësha testin, fotografia me kolore, fotografia sportive, kjo i mërke 10.000 lojka, kjo i mërke 5.000, 6.000, 4.000. Edhe është okej, pas ka edhe këtu, të më thonë, njerës të edhe shojnë pamjen, e gjukojnë pamjen shumë ma shumë se që me ndojnë. Në ndërkohë, unë vazhdova me shajtë, edhe rrita pak, pile ka pas një moment shpendi, morin telefon, tha fis, ishim ofër zgjedhjeve dyta, 2017. Tha fis, po më thonë njerës që s'kanë me të votu se po shonë shumë. Tha shë cilt njerës, tha krejt. Cilt krejt, shpen. Po tha krejt, tha kush për më shumë, tha shë, sa veta për shkrujnë, tha shë. Po, tha shë numëroj pash zotin, sa veta. 12, 16, 22, numëroj. Në atë kohën i merja nga 8.000, 10.000 lajka. Edhe komente, 2-3.000 komente që thonin kome të votu vetëm se i the kështu Berat Buzhalës, ose kome të votu vetëm se e shave këtë kështu. Ata vetë ndalonin rrugë të më thonë, ty kome të votu vetëm se e the këtë. Herë shame, po herë edhe kështu në i fjalimat guzim shme. Edhe thash, pëndi thash, kush jenë ata krejt, thash, nëse jenë kjo shëqnja jo në ngusht, thash, sa jenë aty, 50, 60, i minusova 56, i numrova këtu sa i kam që kanë thonë, më dilte ma mirë. Do me thonë edhe në zgjedhje tjera, i mora 17.000 vota. Kështu e kom pasë në... Kjo ka qenë kapërcimi i vetëvendosjes 2014-2017, ka qenë kapërcimi ku vetëvendosja u dyfishu. U dyfishu në deputet, u dyfishu në vota, u dyfishu në numër, po unë e këceva prej 7.000 në 17.000, unë e gati u trefishova. Edhe bona ishaj, se gjitha ta të votuarit në vetëvendosje, ju ngritën votat edhe kështu si në rang list prej matë votumit, unë isha dikuni, kom qeni 15-ti, nëse s'ka poj, gjitha tash morën dy fish ma shumë vota, unë ngritën, po vetëm unë ka përceva prej 15-ti dola në i nënti maj votumin vetëvendosje. E pastaj aty pak edhe u boni falon shese. E morën në telefon shpendin pastaj? A po shpendit, gjithmoni këmë thonë shpendit,
shpend kur të dëshmoj që thojnë when I prove you wrong, kur të dëshmoj që ke qenë nga bimon, mandeje dhe kështu të nxjerri letrën, dhe kështu bona pak ashtu i didat, jem shumë i poshtër pak. Je pak, ofis. Jem shumë i poshtër pak. Je shumë i poshtër pak, ofis. Je, është pyetje hipotetike, edhe shumë me posikur. Po të kishe qenë grua, vajzë, po të kishe qenë mira, do i kishe bërë dot këtë rol, do ju kishe kthyer kështu njerëzve. Alter egoja ime ka dashur që të kem një fisnik brenda dhe të jem përgjigjur kështu disa njerëzve që në momente të caktuara komentuesve mendoj që ja kanë futur kod dhe më kanë shar pa të drejtë. Me këto men që i kom po. Edhe po t'ishe grua dhe vajzë. Me këto men që i kom po se si kisha përfundu se di. Do kishe patur këtë sukses, këtë statur që ke, këtë përqyshmëri? E këtu. Ndoshta kisha përdorë një strategji tjetër. Për shembull. Mu më pëlqen guximi e Jacqueline-it, për shembull, Jacqueline Lekatori që... Jacqueline, po. Po, Jacqueline e njohën prej Prishtinës, kur ka jetu në Prishtinë më të. E më pëlqen guximi, edhe ajo ka edhe shpedhe plot haters, po ka edhe njerës që se kur realizoj postimet, shpesh po njona e shumë edukative, po edhe din me nga të smu. Kështu që kisha zgjedh një, ndoshta jo në temën e kohjen që ajo e ka zgjedh, po kisha zgjedh një farë kohje ku prapë si shaduru pa provoku. Po, tash, mu një pjesë të kësaj lirije e këti guximi ma ka dhonë edhe fakti që kom qenë luft. Se... Luft kanë qenë shumë për atë punë. Po jo, me pak shumë njës kanë luftu. Aman, veç 2% Kosovar kanë dalë luft, aman, tjetër të regim është kjo. Puna është që me marë guximin me ju këndërvuj të pa drejtës, edhe nëse edhe ajë tjetëri ka qenë luftetar, kjo është pa kogja guximshme. Kisha qenë vajzë, gru, atë kjo pjesa e luftës, ndoshta zdi qyshe kisha ka përcuja të, edhe pse kom shoqe të cilat kanë luftu e jenë shumë të respektume, po të cilat kanë gjedhë mos, ndoshta mos me marë këtë guximin me godit ka shumë. Jetojmë në kohën, në epokën e linçimit, në epokën e fjallës, tu e gjithë shka. Po. Dhe shpesher dëgjonë, si që dëgjonë këtë rëfimin të nda autentik, dëgjonë dhe njerës që të të këshilojnë që injoroje, injorimi është rruga më e mirë. Qëfar me ndonë ti për injorimin? Duhen injoruar disa të mjerë për shumë? Po, unë e gje atë vetën, atë pozitën, hongër më të kënë. Mos jakëthej. Muj me injeru një 4 minuta e gjysë. Së muj marë. Kure lypë dikush, kure kërkon dikush, s'moj paja këthy. Në Shqipëri, ne themi pushka topu bëftë, edhe ti e varianti pushka topu bëftë, shumë mirë. Do ikim nga goditja dhe nga kjo. Hajde. Ti e edhe shumë artist. Ti e sidomos artist. Unë si quj vetën artist. Do më thonë, maksimumi që quj vetën është kreativ. Kom fitu qmime për punën kreative, jo për punën artistike. Një artist është kreativ? Të jesh kreativ? Absolutisht po. Po, mundesh e mësë me qenë artist, po me qenë kreativ. Si të erdi të ideja për të ndërtuar Newbornin? Kishte një konkurs atëre dhe të ndërtova, apo ishte thjesht ideja jotja out of the blue? Kështu, out of the blue mu kap në kokë dhe mu kap fjalla në kokë, pastaj qëfar me djume me vëmë, pse me bo anglisht, kishim pak edhe konflikte në zyre, jo, pse anglisht, pse kjo fjallë, fjallë është e kuptushme për gjithve. Kosova donte të njëjë nga të gjithë. Edhe, tashu ne kisha pak një farë halë i natin, 13 komitu në Angli, edhe gjdo revist, gjdo publikim, gjdo televizion, gjdo emision, për Kosovën, donë se ishi mirë tekstualisht, vizualisht, ose ishi një fmi me qyra që i redhin hund, ose ishë një plak pa dhëmë, ose ishë një shpi e rënume, në vike shumë i natë, pëses, të më thonë, nuk isha e Kosova që une njëja, pëses po vëjnë nëj pamje të pak të në matë bukur të Kosovës. Po kërë e vendonë, nuk ka edhe shumë pamje të bukur atë Kosovës, edhe
kur një bonin kryek, po të kom mendu si diçka të cilën du me fotografu, me ma fotografu gazetart atë natë, mi të regu botës që na di me bo dhe gjanat bukra, e kreative. Pra ndaj dhe e kom bo 3 metra atë naltë, se kur, unë si kisha bo kur skulpturë. Edhe vetë, 2 metra e gjusje. Po kur u mërë vendimi për naltësin e një bonit, ishim zyrë, s'kisha bo skulpturë kur. Dija për skulpturat tipografike, Love, Robert Indianës, I Am Amsterdam, jenë disa në botë që jenë famshme. Edhe thash, hajde po e bojmë 2 metra e gjysë, se dutë me qenë ma gjatë sonë. Edhe ngrita në komë, ngrita dorën, edhe i thash dikuj mate me meter, sa kom dorën e gjatë. Edhe unë me gjithë dorë e te kaloja 2 gjysë. Edhe thash, thash, po muj mi aprek fundin, s'po du mi aprek fundin, 3 metra. Edhe aty u vendos mu bo 3 metra. Se nuk doja t'ja preke fundin? Po, doja me bo diçka matë madhe se qem vetë. Do me thonë, as unëm, kur unë s'muj mi aprek fundin, mos me mujt as tjertë. Edhe u vendos mu bo 3 metra. Pastaj profesionalisht kjo, kur e bom 3 metra, u bo 25 metra, e me ndum ku me vu, aty ish hapsira vetme e mirë edhe e mjaftushme për me zonë njerës, për me pas distancën mjaftushme me fotografu, për me ish para palatit Rinis, do me thonë ish monument urban, para palatit të rinjve, edhe mbi të gjitha ish për balë hotelit Grand, në të cilin hotel ishin gjithë gazetarët e gjithë botës. Thash, strategikisht, kjo është pika ma mirë, paktën përkosisht. Pastaj unë nisa me ndërtu, futalektemia krejt, nisa me ndërtu, në ndërko, ishin 11 ditë në pytje, bëja presion që të paktën të sheh qeveria që apo bëj, se qeveria ka shpenzu shumë lek në manifestimin, prej cilve një fraksion të vogël e kam pagu, mezi e kam pagu një bonin. Kjo është një konflikt tjetër. Por që edhe pse një boni doli si pjesa më e bukur e mbrëmjes. Por që une kisha dëshiren me bo pjesë zyrtare, në të cilën vinë ata prej kuvendit, e shpallin pavarësin, dalin konferencë për shtyp, vinë të një boni, zbulot një boni, e firmosin një boni, firmosin tjertë, edhe bo pjesë e ceremonisë. Por që nëse ata nuk do e pranonin, une një natë para pavarësisë, veç i kisha vu shkronjat aty, edhe... E besoj. Une e kom nisë, unisë ajo, do me thonë, unë i kisha 4 shkronja të kryme, edhe kisha fotografit në projekt propozim, të cilin ja dërgoja qeveris me ledzua, ata hapnin aty dhe shëshin fise, njëfshin mu si njeri 2 metra, plus e kisha një puntor aty të asaj puntoris në qafë, e kom fotografinë, a është në qafë dhe prap është, jemi matë vegjet se një borne. Vetëm me të regu se sa i madh është monumenti. Kush kujdeset për një bornin tani? Është qeveria, bashkia e Prishtinës? 5 vjetë, do me thonë, prinate personale, Ministri Atërshëm i Kulturës, Memli, Krasnici, 5 vjetë nuk ka leju me ngjyrosë. Se ideja ka qenë një bornin me ngjyrosë gjdo vitë. Gjdo vitë. Sepse është... Si që ndodhi si vjetë dhe me mesazhin që... Kjo është viti 10 që po ngjyrosët. Po. Por, me qenë se është metal në ndrysh këtë, është qelik. Pas ato shkrimet, djeli i prish, ideja ish gjdo vit me ngjyros në ndryshe, mi ap një tem tjetër. Edhe... Shumë e bukur është. Po tash unë nuk isha aj, tash ato në shkrimet e natës parë, unë bullun 365 dit prej në shkrimeve tjera, nuk ishin mo, nuk ish një boni i natës parë mo. Edhe u shkallavit të u fliqë këgja. Edhe vitin e parë, i shkruva une Ministrit Kulturës, edhe e ma këthen një mesaj, thot, shefi po thot, kryeministri, po thot, nuk bënd t'i humbet autenticiteti veprës. Thash, what the fuck? Shefi për dhe ma mirë, se vetë autori. Po, thash, une nuk jo maj, se është monument publik, nuk jo maj që e ngjyrosi vetë. Edhe kështu shkum 5 vjetë. Pa
5 vjeta ju flisht, të bo me sprej, u flisht, vendosja e pat një aksion, e bo një bën, e bo një p, u bo një porn, u bo gjithë shka, u bo e shumë lezeqëm ka qenë, edhe e periuda e lezeqme, po që u flisht tepër, edhe dia që është ndryshke, duhe mu gryje, mu pak mu. Edhe për 5 vjetori ju shkruj prapo një email bashkis edhe qeveris. Ju them, është 5 vjetori, gjendja e monumentës shumë e mirë, do thot po u lakë shtu përfundon si mushit për hekur. Ky është propozimi jonë me unë gjyros. Edhe unë e kisha propozimin me unë gjyros me flamuj të gjitha shteteve që na kam pranu pavarësin. Shumë interesant. Si formë falënderimi. Këta pranun emailin tim edhe veprun në emailin tim duke në gjyros prap dvev. Të thot, e njërun i den time, veç doli një kamion palidhe i qeverist, edhe me një, kështu, me një brush, bë në gjyrosën dvev, dhe ishe mërkur, pezitori parësis ishtë djelen, nësë ka bëj. Po. Edhe e ngjyrosën të verdhë. Okej, thash, këta e morën guximin, mi mbulu firmat e gjitha të në njerëzve të filimit, thash, ma hapët mu rrugën me bo qatë du. Mu nuk, me qenë se ish publik monumenti, po tim, thash, mu ma dhe hapsiren, edhe unë me intervenu, nëse ti intervenove pa e pyjt autorin, atë dhe autori për intervenu pa e pyjt qeverin. Edhe u futëm në kështu e bojmë një gerila, një super improvizim në të cilin 150 veta në gjyrosën për 24 orë edhe e bojmë një bonin super, super të bukur. Ka qenë një pari në gjyrosur për 5 vjetorë me flamujt që doli super i bukur pas taj njerës të panë. Akoma përmenët se tash mos kishin guxim as me nënshkru, me shkru, se doli shumë i bukur edhe, mos shkruj, edhe akoma përmendet Aurora një gocë, e cila në flamurin e Kanadas e shkrujt e emnin. Askush se din kush është ajo, po u bukë shtu shumë e madhe, shqe Aurora e fliqë një bonin, turpi qoftë, u bukë shumë e madhe. Para dy ditë që pash një meme, një mim me Auronën. Do më thëmë, vazhdojnë ajo me qenë masa 10 vjeqë, me qenë prap emër i majtë në menë, pse ka fliqë një bonën e para. Mas i nëgjyrosë më erën e para. Pas taj vazhdu me nëgjyrosë gjithë vitë, edhe ka qenë një betej tjetër e imja me fut në mbrojtën institutit të monumenteve, mbrojtës e monumenteve, në të cilin prap kjoj njëti minister ka refuzu për i natë e personali. Deri e një moment me apliku në UNESCO. Kër aplikoj Kosova në UNESCO, ju i duheshin ma shumë kështu objekte, trashëgimis kulturore, edhe futën e një bonin. Aty e detyrimisht një bonin u bo monument zyrtar. Në të cilin tashune gjithmon aplikoj me një ide, edhe është komisioni që ma miraton idejnë. Mujnë edhe tjertë me apliku. Shumë bukur. Në gjithë histori, pyetja që më rinde si që kanë në bikok, ishte pse jemi kështu në si në Kosovë, si në Shqipëri, gjithë Shqiptarija, ndoshta Balkani është i tillë, me këto inatet personale. Se kuptoj këtë, se kuptoj kjo. Ti doja jepi një shpjegim? Se Konica e ka dhënë, s'kom, po e ka dhënë shumë mirë, do me thënë s'ka ndryshua gjo, s'mujën e mu, s'jo ma elokuent se Konica me thonë ma mirë. Me Nitën jeni shumë të ngjashëm. Nita është, nuk është partnerja jote, është bashkëshortja jote, jeni martuar. Jo, s'jemi martuar asnjëherë, bashkëjetojmë. Nita është e familjes Qena. Ta është familja Qena, në Marem Qena, Agim Qena, Gjevat Qena, këta gjithë në artista. Leze Qena, gruja e Gjevatit. Këta e në artista, du më thonë, këta si unë, edhe këta kanë kështu nga një drosë mongët, du më thonë një në komplet familja, ashtu. Nuk gënjën asë njëre, më të mendojnë që po bëhesh romantik dhe vetëm kur fillon. Po unë e nga drosë mongët një të sra është ashtë një, du më thonë. Do gjana në matë pazakonta që dikush tjetër i kishë pasi në ashtë a negative, unë ato këmë rëndë ashtë një. Du më thonë, Nita është ajo që është, Plenita është përkëshu një prej normale në familje.
po e ka delin super kreativ edhe sensin e humorit edhe... Edhe një ta meret me dizajn, punoni edhe bashk. Edhe dizajnin e krym edhe. Qka do që kemi prek, kemi bo shumë mirë. Pa një të nas një bonin se kësha bo. Do me thonë ato një më dhe ditë unë zisha ku kom kokën, a një ta gjithmonë. Një ta ka qenë personi vetëm që ka besu që kemi me bo. Or, ishur ta ku im s'ka besu që kemi me bo. Puntort mrena që i kisha thonin se asë s'pohet kjo. E po sa. Po që natën e fundit se cili ka dalet. Minus 16 grade edhe bashkë me mua e kemi vendosur. Gjërat e ndahen, gjërat e bukura duan të çmendur pak nga pastër. Duan pak çmenduri nga pastër. Enita është krau, tash edhe un kur vendosim me bona gjatë madhe, se un ka momente që kështu bi pak si një faramullie, si s'po them depresion. Edhe një ta më thotë, po të vynë një svidë. Edhe dina e ku më vynë një svidë mu. Po dhe svida që i mendoj svida që edhe një të s'kanë mi përqyrë. Edhe momentin kër i vendosë me o palesër, kjo ka qenë vendim kështu. Në palesërën ku ti nuk shka? Po, në cilën nuk shkoj, e kom përfun i zyrë. Si a ke dhënë emrin, se kurioze e... Transformoho. Është emër pak i trashigum, po restorant e ka emrin Hamir. Hamir, po dhe të mos gjeshti... Se tash edhe slogani i dy kompanive është Hamir Transformo. Hamir Transformo. Perfekt. Po e nisim një palestër edhe një restoran. Menere përvjen mon, kur pja nisim? Do më thonë shumë për krase, shumë për krase. Kjo është sekreti raporteve të mundur, apo jo? Si pas te? Një prej po, a... Kur kam mjaft të përbashkëta me ju fut sfidave bashkë. Ose kur njëni i përbalët me sfida, tjetëri mos me injoru, për të pak të mja kuptu ato. E për fatin tim të mirë, një ta ka punu 18 vjetë në British Council, ka dhejqë projekte madhore, të gjitha loje, kryesisht kulturore, do më thonë, kryesisht... kulturore edhe edukative. Si ti prej u shëtë të më bukur anglishtën? Unë do shta se kom qenë atje, po Nita kur pa jetu atje, e fletë ma mirë se shumë shqiptarë që jetojnë me dekada atje. Ti ke dy djemë nga martesa e parë, që jetojnë në Londër ata? Po. Ata e kanë trashguar këtë shpirtin të ndë artistik, njëri për tyre, ndonjëri për tyre, kanë ndonjë talent? Zero. Do me thonë, talent kanë, po vullnet jo. I madhe është pak kështu si duket interesant. Ajo është rahat me atë... Rahat është me atë botën që e ka, është shumë i zgjut, por që kur vje puna me bo diçka, thotë për... E mësova si bohet edhe s'po duket interesant. Shiko Fis, është tipari kësaj generate? Nuk e ditë se... Po, e shoh. Po jo, pak po ma bitë, se kjo është pakës maj vjetër, kjo është 30 vjetë, po i bonë. Kjo i voglin e stenish jo asi entrepreneur që po fiton ma shumë lekë se une. Ma shumë lekë se une, me 19 vjetëta e ka bo ma shumë lekë, po kështu trading, futu dropshipping, bitcoins, do më thonë këtu industri të reja, po i eksperon, po tash... që ka për i flenë shumë, se deri e zbuloj pak vetën, është kombinimi i teknologjive të reja me punën kreative që e bëjmë na. Kështu që ka një vit që na bashkëpunojmë. Prindrit e tu, çfarë kanë qenë, babi dhe mami? Babi ka qenë ekonomist, një prej kështu figurave të cilat mas lufte e usulmu kogja, po në atë kohë ka qenë kogja figurë prominente, do më thonë, babi një ku ka qenë drejtor edhe ka qenë në të dhejtat, ka qenë drejtor i fabrikës të amortizatorve. Si të një amortizatorve që në ato si susta në duke të të një. Susta në makina, amortizator të makinave. Arsyja pse makinat nuk në trëndisen, amortizator është sust. Do më thonë, fabrika e këtune sustave, atëherën të dhejtat ka rritë me bo kontrat me Peugeot,
për mja shit këto pjesë Peugeot. Edhe kjo ka qenë një kështu prej sukseseve, të cilën babi e ka u theqë. Pastaj u bë edhe guvernatori Bankës Popullore, edhe një kohë ka qenë edhe kryetari i klubit futbolistik të Prishtinës, në vitet më të mira, kur flitet për Fadil Vogrën, për legendat e Prishtinës, kur ata kanë shku në Beograd dhe kanë rof restart të Beogradit, kur ata u ishin edhe kampion Evrope, do me thonë një ekip për Prishtinë, ekipi futbolit Prishtinës në vitet 80-ta ka qenë mënyra e vetme rebelimit të cilën na kemi mujt me shprej ndaj serve, edhe ata kanë qenë herojt e Kosovës, herojt e Prishtinës, edhe babi ka rastis më dhesh në atë kohë, edhe mi bo do levizje të cilat kam pru trajnert famshëm aty, kam bu kështu vetëm me ngrit këtë qështje, edhe ka qenë shumë interesant. Super jetë babi. Jetë e bukur. Babi e ka jetu, po. Ne themi Jack, ka qenë Jack, a thoni ju këtu si thoni Jack. Edhe fjallët e mi atë fundi ka qenë Jack, Jack ke qenë si Jack shkove. Jack është kur je okej, di me shiu jetën e jeton mirë. Bravo. Mami ka qenë një farë aktiviste, interesante ka pas historinë. Ja, pas ke marrë asaj këtë shpirtin. Historinë se rolë ka ndodhë në vitet e 60-ta për një gru me shku me kalu një vit në Londër për me mësu anglishtën. Mami ka studiu anglishtën edhe ka shku ka jetu në kohën e Beatles. Mami ka qenë në Anglijë edhe ka pa një koncert të The Beatles. Në tregon të në atë kohën kur kanë qenë hippie ata. Që qënë qmenë mas Beatles, të regon të e me mini funda. Ka fotografi të asekojme? Ka pas dhe po, me flok shtu. Pastaj u këthy, ka qenë, mësim dhenë se e gjusë angleze një ko, mandej ka punu, ka udhesh një repart në bibliotekë komtare. Ka qenë e kryetare e grave të Kosovës një kohështë, si në kohë socializmin që. Ti beson që familja ndikon shumë, ka ndikuar të këty, siguri shumë po, Londra apo familia do thoje që t'ka? Shqyqyr që kam ikë në Londër, se mos t'kisha ikë në Londër, kisha përfundu një fmi shumë i lastumë. Na kem qenë matë privilegjumë se. Edhe unë edhe njohë fmi tjerë më shatartë mi të familjeve të privilegjumë, cilë, së është se kam bo në gjohë. Do me thonë, kanë me të të lastum, ose kanë me duke e tu në ato kohë, se kohë ndryshumë në ndërkohë. Unë i falenderona shumë faktit që kom rrimo edukuna, në ndërkohë kemi e tu dhe 3 vjetë në Moskë, kur kom qenë shumë i vogël. Babi ka qenë drejtori atje në Moskë, ka qenë drejtori i Bankës Jugoslavisë në Moskë, edhe kemi e tu si ndërkomtarë, do me thonë në sistemin e Brezhnjevit që në 70-ta që ka qenë kështu sistem shumë shtyps komunist, në të cilin ne si ndërkomtar e kishim një pozicion super të lartë aty në shëshri. Do me thoni, kom përjetu këto edhe kom pas fatin, do me thoni, me preke mu eduku një mënyrë pak ma të veçantë, po pastaj dalja ime në Londër, edhe rënja, të më thona, ka qenë një shpullë shumë e mirë që unë mos me rritë me endjene, mos me lastu. Jam pak i lastu me pranoj, po jo dhere në atë masë. Të gjithë duhet janë pak të lastuar, Fis. Po. Golçat duket si kur janë, po jo në fakt. Po punën e parë. Të i lasojnë mamat. Punën e parë që ma kanë dhonë, ka qenë me gry një dysheme. Ti e ke bërë. Edhe kombo, edhe. Edhe pasaj e kom kuptu që, dështa kjo dhe edhe më kanë dimu mu në pasaj vite ma vonë me e përbalu edhe me ditë momentin se unë kom pas edhe në Angli momentin, kom pas shumë lekë, kom pas pak lekë, do me thonë, po të themë unë, jetën e kom roller coaster. Edhe kom pa parasyve të mi politikan të cilë t'jën tjetërsu, do me thonë, parasyve të mi e kom pa momentin kur shkëndia e syve i ka ndryshu,
në momentin që e ka kuptu që është bo i rëndësishëm përmes do votave. Ose përmes një emrimi. Po unë këm pa shumë meqë, këm humbë, të cilt, me cilt meqë kemi bo atë shtektimin, të cilve meqë këm një mu shumë me mërija të ku janë, të cilve cingë ju ka ndryshu, do me thonë, në ftyre, e këm vrejtë, e di momentin, sa këtë di. Ka dhembur kjo? Të lëndon? Po jo mërë jetë aty në është sështë e imja, do me thonë. Qëfar do të lëndon të ty, qëfar të vrejtë ty? Po jo, unë asë kom lypë mirë njohënje për ty, asë kërkoj mirë njohënje për ty. Jo, në përgjistin nga jeta, qëfar do të lëndon të një ty, mu, si njeri, qëfar të prek? Ti tregon pikat e dopta. Pikën ma dopta kom ju besoj shumë njerëzve. Edhe ma kanë kishë përdor shumë, ama shumë, ama shumë, ekstrem shumë ma kanë kishë përdor. Tu me thonë, kudo që të futna, unë e lo zemrën. Edhe i them, aman, po e lo këtu, po mos ma shtrydhë, se mos e angull një laps ose diçka, gjithmonë një angull. Ti jetë ekspezjeta dhe nuk e arritur të ndryshosh këtë, kështu që... Jo, kështu që s'ka shpëtim, po qëllove asë i personi keme vujtë gjithë jetë. Tirana, të pëlqenë, jugu i Shqipërisë, Adriatiku, Veriu, ku të pëlqenë të pëlqenë këtu? Unë jëmë fëmi i betonit. Jëmë rritë në palatë në Prishtinë, kom vazhdu në palatë në Angli, i du të më thonë në njëm i rrugve, nuk jam shumë i natyres, i cementit. Dhe Tiranën e du ekstrem shumë. Të më thonë, këtu e kom pas agjencinë edhe në 2005-2010, të më thonë, nuk është hera parë që po veprojnë në Tiranë. Kam shumë miqë, kam shumë raportet mira me shumë njerëzë. Kam edhe raporte tjitha, si gjitha ne që i ka, po... I ka jeta këto. Qëpa raporti ke me pronën, se tani merdi në mënd? Nga betoni? E kom një banesë dvogël, e kom një banesë dvogël në Prishtinë, do më thonë, asë... Sti unë e më kështu me mëndu, me do më thonë, kom blit tokë aty, ma ndaj dikush të du të me shita asha tokë, me i bo do lekë me blit një tokë tjetër. Vetëm të mua, o veç kjo këto mendime me shite, me blit, me kështu, ja për të shumë. Ka shumë mënyra ma të leta me fitu lek. Kom edhe komishtjerë, do më thonë që kam le prona, gjithandej, po unë s'muj mu bo një farë robi, noj prone caktume. Do më thonë, kur thojnë hajde problem një vilë, dikun bregdeta, diçka, ma ndejtë këmu detyru me shku në atë vilë gjithë kohën. E kur isho do që shpenzojnë edhe ma shumë, themë, okej, unë këto lek i kësha që gjithdo vetë, dikus kësha lotë cep botës pa i fut hundë. Po unë si ka mas ato lekët e mdoja për mi asë kohën, për me fillu mi fut hundë në përcepet botës, po që vjen edhe ajë moment. Kështu që unë atë pjesën e fundit tjetës e shohë ty fut hundë në për botë. Unë dhëmë, e kom pashaportën e hujë, kështu që gjynaqës për përdori. Gjëja që të jepë më shumë knajtësi dhe të lumë të ronë të, të ta mbush zemrën? Nuk... E, si kur te kisha një dhe e kisha përserit gjithë konë. Po thuaj pes? S'kom pes, nuk kom në gjohë specifike. Unë e lumëturin, si është lumëturin? Unë e shë lumëturin të përbëme prej grimcave të lezeshme një jetë, të cilat e imledhë. Dhe me thone, bërë një koleksion të një kafe me një mikë të mirë, një muhabet është një grimcë, më ndajon një grimcë tjetër, një që përdi një road trip që bo prej Tiranë në Prishtinë, po e bo interesant diqka. Do më thonë, kështu sa ma shumë që bën koleksion të grimcave të lezeshme, të cupave të lezeshme të lumëturisë, sa ma i madha i koleksioni, aq ma i lumë të një. Edhe nuk është se e një ki lumëturin, po do më thonë, bojt diqka ose bashkë bojmë diqka për me bo një gjama të kanëshme nga cila pastaj e ndërton këtë fa lumëturin. A thua kjo orë ishte një grimës lumëturie, kjo biset të shioj ashtu? Paj, mos të mu kishë dukë s'kisha orë, edhe me vetë faktin që folja shumë lirëshëm edhe që edhe ilëshoha dë fjallë që s'ilëshoj zakonisht. Faleminderit shumë. Ke shumë lezeqme edhe ke një grimës, kogja grimës e... Kogja grimës. Po, kogja grimës. Kogja podcast. Faleminderit shumë, Fisnik Ismaili. Nëse do bëja një përmbledhje tani, ky podcast, ky episod, do tjetë
një ngjyrë e re në ciklin e gjithë podcasteve, si ato ngjyrat me newbornin që thua ti që duhet ndryshojnë. Kështu që them që ka një ngjyrë të veçantë ky rrëfimi yt te kjo bisedë. Ishte shumë interesante, sinqerisht. Po më shumë mirë, edhe po më shumë mirë që kom zgjedhur ngjyra shumë neutrale.